Po shiko çfarë bëhet, më shkruaj, nuk merret vesh 2 kg i brapa 2. Përshëndetje Redlining to mish, se vini në episodin tjetër. Pramqur, sot do luajm një minigame që quhet The Lab, miqur. Ja kemi miqur në The Lab. Kjo është një lojë, një super minigame. Do ketë plot minigame sa këtu në The Lab. Dhe do shikoni, është super minigame. Dhe miqur, ju kërkoj që të marrim 30 like në këtë episod për të bërë episodin e tytë. Okay, miqur, ja kemi filluam minigame, ja kemi gjithë tu të rënditur për para doktorit apo laboratorit, si i thonë shkencëtarit, Zotin Amber. Quhet Dr. Wolf. Okay, greetings fellow comrades. Oh, I expected better, but I'm sure you're just spending Ta shojmë se çfarë do kemi, çfarë mini game është apo çfarë eksperiment është që do të na bëj Dr. Wolf. Build a snowman, crazy paint. Oh, Zoti ma, the fight. Dhe po ashtu do të luftojmë. Okay, super. Tash do shkojmë me a rather fine selection, wouldn't you say? Well, let's get on. Start the teleporter. Tash pi fillojmë teleporter, miqore. Woo! Okay, ja kemi miqore tek crazy paint, tek kjo eksperiment i parë. Nuk e kam provuar këtë, miqore, se e kam luajtur këtë lojë të minigame rreth 2 herë, por ja tash do e provojmë quhet crazy paint. Nuk e di. Oh! Tjenka super, shikoje. Kush do e bëj më shumë? Unë jam e gjelbër, ta? Oke, shimë shorë, kush do e vizatoj më shumë? Kjo po ashtu është edhe kush do jetë më i miri deri në fund, kush do të ke bërë më shumë pik. Dhe, oke, mi qërë, rajt, shpresojmë të bëmi më shumë, të bëmi më shumë se gjithë. Se, që, green, oke, do e bëja ndaj lartë që mos ma prek as kush. Që kështu 900.000 kam bërë. Okej, super. Ka shumë green tash, miqur. Okej, bëra krejt green. Super. Mendoj se doja dali, por nuk jam as vendi parë as vendi dytë, po është, miqur, leaders ku e tregon. Nuk jam tek asnjëra. Okej, do vazhdojmë të ndyrosim. Edhe 7 sekonda, miqur, edhe 7 sekonda, shpresojmë se do bëjmë më shumë se të gjithë. Nuk bëm miqur më shumë se të gjithë. Okej, miqur, ja kemi bërë minigame i parë. Unë jam vend obobo afër nga fundi. Okej, build a snowman. As këtë nuk e kam luajtur, miqur. Jam shumë pa fat që e kam bërë asnjë minigame. Okej, miqur, tash do presim build a snowman. Duhet me ndërtu një dordolec. Nuk e di pse, por do mundohemi. Okej, si. Oh. Çfarë do të thotë tash kjo? Oh, do marrim build a snowman. Duhet me bëj një dordoles, po duhet me marr një kështu. Topa bore apo bor, mendoj unë. Okej, do marrim bor sa të mundemi. Çe kështu. Okej, super. Okej. Tash kena me bëj një snowman jam unë këtu. Okej, shpresojm se ta bëjmë mirë. Duart këtu. Si kam bërë mo? Ose këtë duart të lartë që nuk mund të thihet. Okej, tjetër qëfar do i bëjmë? Oh, do e marrë edhe këtë kokën, që ose do mundëm. Oh, ma morë e i. Më shpejt do e marrë këtë. Okej, super e mora, miqur. Tash do e vendëm kokën këtu lartë. Por si do i pi këtu lartë. Check tu. Oh, bëra. Duhet edhe më shumë. Do me thënë, nuk e kuptoj këtë minigame i quar. Por nejse, do mundohem bëjmë më shumë. Që mund që kështu. Jo, nuk bëhet kështu. Edhe një. Që mi quar bërë edhe një. Do bëjmë edhe më shumë. Që fëse mundemi. Që. Ta që kuptohem mi quar. Mendoj se kështu dhe bëjmë më bukur. Por s'kishte kuptim ashtu si e mendoj unë. Por ja kemë bërruem i qërër, unë jam vendin, o, për sërin nga fundi, okej, në letë mos flasim fare. Okej, fight, këtu duhet me luftu me njoni tjetrin. Okej, mi qërër, tash do presim dhe sa të këfiloj, do shok një spot kënde unë. Okej, do ullim të hu. Okej, kemi edhe shigjeta po ashtu. Kujde i heth, up. Okej, kapa, duhet me i rrë shigjeta të pakës.
Ok, do shkojm këtu. Mbrapa, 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 mbrapa. Më vrau. Ok. Shpresojm se më vrasin. Nuk jam shumë i mirë në PvP, më çor. Ok, you were killed. Do bëjm respawn përsëri. Ok, do shkoj ndonjëri me spatë kështu. Që e mund që kështu this you were killed, nuk vrap asgjë. Ok, da vrasim këtë se kjo ka FK. AFK është kjo, ok, bjeri këti. Bjeri ta vras një vrasje, ta marrë një vrasje kot kështu. Ok, një kill bravos. Ok, do e bërë një shigjet. Ah, you were killed për sëri. Që e që kështu. Nuk marrë vesh fare. Ok, vrite. U bërë një lull të ekaj super brava. Një you were killed për sëri. Ok, dë shohem dhe një bërë nga brapa. Që këshu, këshkoj. Që fokusin. Shiko nuk brava zja. Ok, për sëri këtu. Ok, brava. Ho, zati math. Mi mori mend këllë. Këtë minigame. Ah, you were killed. Ok, super, ok. Më mirë me shpatë se sa me... Oh, mbaruam, miqëuar, unë jam për sëri 0 pik mora të kjo, sepse upa, si pari që jam miqëuar, 3 fituesit, është sirë loga, 5 dhe... Janë këto që i fitojmë dhe ne i shohim dhe kësa ato festojnë. Ok, miqëuar, kene me provu për sëri, ta lujme edhe njëherë, miqëuar, shpresoj që deri këtu miqëuar i ka pëlqyerë. Ok, miqëuar, eksperimenti parë është përsëri fight, balloon poop, duhet me i plas balona, kjo është super e kam luajtur, dhe gold rush, duhet me gjetë gold, miqëuar. Ok, kam luajtur vetë balloon pop, edhe këtë e kam luajtur, ndërsa këtë nuk e kam idenë si është, por let fillojmë, miqëuar. 4, 3, 2, 1, ja, miqëuar, përsëri dojnë, kena me luftu këtu, shpresojmë se të marim një vend tu, ok, do vras të këtu. Ok, këto që s'kanë shumë qëfar lufte, miqëuar. Qëfar lufte e madhe këtu ndodhë. Ok, you were killed, zvrava as një. Disë mëre, shiko po bëhet lag nga njerë dhe nuk mund t'i bi. Ok, disë qëfar ka. Ok. Oh, më vram për sëri. Ok, do luftoj këtu. Upo, qëfar mesaj. Ok. Po, shiko qëfar bëhet, miqëuar. Nuk merët vesh, 2 kill, a i vrava, 2. Ok, shpresojmë të vrasim më shumë. Oh, you were killed, ok, edhe këtu, shiko, bëhet lag, miqëuar. Nuk e di pse, ndoshta ky ka lag, në fakt, nuk e kam idenë. Po, a ju ka lag që shkon ashtu, ok, tik. Oh, më vram për sëri. Ok, miqëuar, për sëri neve dollëm nga fundi për sëri. Ok, eksperiment balëm ku këtu shpresojmë se këna me vo vend parë, vend 2, vend 3. Shpresojmë tu sepse këtë kam luajtur dhe mund të jemi mirë. Ok, një. Ok, fillojmë. Ok, më shpejt, ti plasi mirë, të në të jetë pastaj balunat. Kjo, tu du të fokusosh së pari. Që këtë në të jetë tu. Ok, si të shikoni, unë jam i pare mi qërë. O, zëti madhë, nuk e kësha i den. Ok, këtu një kemi, atje lartë një kemi, këtu kemi edhe një. Tu, që. Ku ka tjetë, atje lartë. Ok, super, këtu. Ok, super, tash kena me njës, kena me i vra balun, keme me i vra, kena me i plas balun atu. Që e mi qërë i treti, si shikoni këtu anash. Ok, do rrimë një vend dhe do i birim gjithove. Shiko, do të shiko që farë bën qenje. Po ik mërë tash, përshi. Shiko, dëshiron që mos shohë që të dëhumbi, por jo. Oh, mos, ma kaluan. Ok, edhe pak, edhe sa ka edhe një 10 sekunda. Shpesohem të jem për sëri ati. Ok, dhe edhe këshu se këshu mund të qëlloj. Ah, mi qënëruar për sëri në fund. Në fakt, jo në fund rrëth 4 ose i 5 ti, por Gold Rush mi qërë. Ky Gold Rush duhet me tjetë gold si gjithuket, por nuk ja kam idem si.
si shkon kjo minigame, por 5-4-3-2-1 dhe ja, ja ke paska gold. Okej. Kush merr më shumë gold besoj? Po. Po kush ka tjetra që këtu ishte? Këtu, une. Tu. Okej, shpresojm se me e fitu nat kësa radhe. Tu, opa, po sa paska këtu. Super. Ku të shkojm? O, zëti ma thuar gjuan krejta. Thuar gjuan. Ku ka? Jo. O, ja ke paska. Do shtë është pas një kohet e shkurtër dhe risa të bëhen e shumë, do shtë është. Që këtu... O, kemi marën. Që këtu një. Up. Këtu lartë. është super minigame kjo Gold Rush. Nuk e prisja se të bëhet kaq fort. Por që Tu. Që tu. Edhe këtu një. Edhe këtu lart një përsëri. Up. Kik. Ngu të shkëm këndi ka s'ka njëri. Okej, dhe sa edhe 12 sekonda edhe 12 sekonda. Okej. Post. Edhe këtu. Ah, mi quar. Okej, super. Bëra goxha edhe pse nuk fitova vend parë si këto, mi quar. Okej, mi quar. Faleminderit për shikimin. Shpresoj që kjo minigame t'ju pëlqej dhe lap dhe 35 like mi quar për episodin tit e dytë. Shihemi nesër tjetër. Paqe. Breakfast.